firmuar për RTK Nusret Arifi nga kjo gjykat. Ditë më parë, gjykata themelore e Prishtinës ja ka caktuar një muaj para burgim kryeshefit të Kekut Nagib Krasniqi në ndyshimin për keqpërdorim të pozitës zyrtare, ushtrim të ndikimit dhe konflikt të interesit. Kundër këtij vendimi, mbrojtja e Krasniqit ka paraqitur ankesë në gjykatën e apelit, e cila më pas është refuzuar.